Ndërtimi i linjës së re hekurudhore Shqipëri-Kosovë, ku një pjesë e rëndësishme e saj do të kalojë nga Shkodra, pritet ta rikthejë këtë qytet në një qendër të rëndësishme rajonale në aspektin ekonomik dhe turistik. Për të diskutuar nga afër detajet e këtij investimi madhor në Bashkinë e Shkodrës, u zhvillua një takim mes përfaqësuesve të dy shteteve. Unë besoj se ky lajm që nga qeveritë tona u dha fundi për ta strategjikisht ndërhyrja të kalohet drejt për drejt në rrugët e Kosovës, që domosdoshmërisht do dojë një rrugë e cila e saj, kjo qënë në nivelin, do thejon, maksimal edhe e maksimizon gjithë efektin ekonomik, kulturor, historik tonë përbashkë. Ministri Infrastrukturës Kosovës, Libur Naliu, thotë se kjo linjë hekurudhore do të prek drejt për drejt ekonomin e dy vëndeve, prandaj investimi është prioritet nga dy qeverit. Prishtinës i vlera për shkak se të gjitha të madhra vinë dhe shkëndonë për në Prishtinës. Dhe kur këtë linje qesim në Shkodër, kjo automatikisht e kyç edhe portin e Tivarit edhe Shëngjin. E që bie tash të dy portë transishme të Adriatikut, gravitojnë në Shkodër, rrëdhëmishë gravitojnë në Prishtinë. Hekurudha Shqipëri-Kosovë për llogaritë të ketë një kosto prej 700 milion euro, ndërkohë që kalimi kësaj linje nga Shkodra ka qenë një nga temat e dakordsuara nga dy qeveritë e Shqipërisë dhe të Kosovës. Ky aks pritet të kalojë nga Lugina e Drinit, duke i shtuar vlerat dhe kapacitetet turizmit në veri të vendit.